Nga dhe provokuese në këtë fushat të nëzetë zgjedhore, ishte kopertina e kësa jave e revistës New Yorker, por për Barack Obama nuk është as pak për të qeshur. Kopertina e New Yorker por të senatorin afroamerikan me një turban dhe një mantel të bardhë musliman, ndërsa grue e ti Michelle me flokët për pjetë me një AK-27 në supë. Të dy përshëndesi njëri tjetrin me grush, ndërsa në sfond të një dhome që të bënd të mendoj se është të pje e bardhë, duket flamur i Amerikan që digjet dhe një foto e Osama Bin Ladenit. Ekipi Barack Obama, që ka marrë masa agresive për të rezuar perceptimet të tila, u shpre se karikatura është e cekët dhe fyese, por kryedaktori revistës David Remnick nuk është dakord. Kopertina titulojt Politika e Frikës, nda është një sun nda e atyre që duan të manipulojnë dhe shpifin për Obama në thota i, duke shtuar se kjo karikatur është thjesht një pasqyrë e këtyre gojve të liga. Për një jorkesët, satira në këtë vizatim është e pakuptueshme. Revista që ka tendenca të sëmajtës me antë kësaj karikature për mblev të gjitha njolla që janë dhënë senatorit Obama, i cili synon të bëhet presidenti i parë me njëri shteteve të bashkuara. <laughs>